Zoti Berisha, vetëm të mbetemi te pyetja që ju bëra. A e prisnit që do linte që linja Marbër Maltezi dhe për takimin me të, nëse e keni takuar dhe çfarë? Marbër Maltezi, të them unë këtu, është burgos vetëm për shkak të Sali Berishës. Vetëm këtë mund të them. Ka shumë nga ata që thonë dhe është liruar vetëm për shkak të Sali Berishës. A, shumë? Do më thamë, në qofë se njëri... Përshka këtë këti presjoni që përbëjt. Dhe më falë minut, në qofë se njëri i burgoset pa asnjë shkak ligjor dhe mund të afaktoj që këtu me dokumenta se shtot ajo prokurorja në apel e cila kanë zjerë teorinë se korupcioni konsumohet edhe duke zbatur ligjin, edhe kur zbaton ligjin. A mund të imaginoni ju? Sigurimi shtetet ka pas këte. Korupcioni konsumohet, thot, konsumohet, edhe duke zbatur ligjin. A mund të... Liruaja Marbër Maltezi nga burgu përshka këtë presionit që ju keni ushtruar në gjyqtarë? Pra, mos me ndo ti se presioni... Ka shumë që e mendoj, këtë presioni, pra, publikaj, gjyqtarë dhe... Asë një presion, si, për sa për... Sa për i thata një organizat kriminales... Kemi të bëjë me një organizat kriminale të cilën unë të garantoj se nuk po luftoj për Sali Berishën dhe Marbër Maltezin. Por po luftoj me çdo qytetar, kush e kryeson gjykatën speciale sot? A e dini ju apo jo? Ajo që kryeson gjykatën speciale, ajo e shkarkuar nga Sali Berisha. Në shkurt, ja them asaj, besi tani ka atë, edhe e mohon në mënyrën më kriminale. I kanë shtuar dhe masat